Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në programi i fundit për këtë muaj, për këtë javë, deri në datë 30, kur do të mbahen zgjedhjet lokale, zgjedhjet të cilat mazhoranca thotë se do t'i mbajë pavarësisht se sot, sikur se e keni ndjekur dhe në transmetimet e A2 CNN, Presidenti i Republikës Ilir Meta ka dekretuar një datë të re për mbajtjen e këtyre zgjedhjeve 13 tetorin, me shpresë që kjo periudhë nga dita e sotme deri në datë 13 tetor ti shërbej në fakt palëve politike sipas presidentit për gjetur një kompromis, një konsensus në mënyrë që në ato zgjedhje të marrin pjesë të gjitha forcat politike në vend, por tonin përgjigjen zyrtare ka dhënë menjëherë në një mesazh në Twitter kryeministri Edi Rama, i cili ka thënë se zgjedhjet mbahen në datë 30 qershor, duke shkuar të vetëm në këto zgjedhje në 30 qershor, socialistët në një qytet tradicionalisht, historikisht të qeverisur djathtas për gjatë 28 viteve të fundit, siç është Shkodra, do ta fitojnë këtë bashki, do ta qeverisin për vitet në vazhdim. Unë kujtoj që më parë në këtë program kemi pasur të ftuar Voltan Ademi, kryetaren e bashkisë së Shkodrës, e cila ka folur në këtë program për punën e saj, për planet e saj, dhe se çfarë do të bënte ajo në rast se Partia Demokratike do të vendoset mos merrte pjesë në zgjedhje, ka qenë pra përpara marrjes vendimit politik të demokratëve për të mos parë pjesë në zgjedhjet e 30 qershorit, qoftë edhe për baraspesh, por qoftë edhe për të kuptuar se çdo thot marrësh pjesë i vetëm në këto zgjedhje, të kthesh pllakën e historisë në një qytet pra tradicionalisht të djathtë si Shkodra. Sot kam kënaqësinë të kem të ftuar në program Valdrin Pietrin, i cili është kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Shkodrës. Zoti Pietri, mirëmbrëma, mirë se erdhët në program. Faleminderit për ftesën dhe mundësinë që na jepni të transmetojmë idetë tona. Edhe për baraspesh, për faktin që Shkodra është një qytet i rëndësishëm, për faktin që ka pasur, domethënë Shkodra është cilësuar dhe është konsideruar si pishtari i demokracisë, si vendi ku kanë ndodhur demonstratat e para antikomuniste, dhe ndoshta për shumë kënd në Shkodër, kjo po përjetohet si një gjëm e madhe që socialistët do të marrin mbas 28 vjetësh në Bashkinë e Shkodrës. Jeni ju gjëma e Shkodrës? Në fakt, ende ne kemi quajtur, ne të majtë socialistët shkodran, e kemi quajtur moment historik, datën 30 qershor, pasi pas 28 viteve, siç e thatë edhe ju pak më herët, Partia Socialiste do të drejtojë Bashkinë Shkodër, bashkinë më të madhe në veri të Shqipërisë. Ka arsye për të trembur, për të friksuar? Jo, nuk shohim kurrë arsye për të trembur, as për të friksuar. Domethënë, ju nuk është se jeni e keqja që do të pllakos në qytet. Jo, nuk e shohim as pak të tillë. Ishte për batu. Do të shohim në fakt, do të flasim zoti Pietri edhe për programin tuaj, por një pyetje për ta lidhur me aktualitetin, dekretin e presidentit. Presidenti ka dekretuar një datë të re. Tani, pikërisht sot që presidenti dekreton datën e re për zgjedhjet lokale, kolegji zgjedhor zbardh vendimin me cilin rrëzoi kërkesën e Partisë për Unitet Kombëtar, zoti David Beqiri, që kërkonte çregjistrim nga zgjedhjet dhe në një moment atje në zbardhjen e vendimit e konsideron dekretin e presidentit si akt administrativ individual absolutisht i pavlefshëm. Po shkojmë në një qorsokak ligjor, juridik, interpretativ të kushtetutës dhe të prerogativave të gjithë secilit për ta zbatuar atë? Sa i përket komentit tim për pyetjen tuaj, në vitin e kaluar në muajin tetor, mos gabojmë, partitë politike vendosën datën 30 qershor si datë që do mbahen zgjedhjet lokale në Republikën e Shqipërisë. Datë e cila më vonë u dekretua nga presidenti i nëntor, diçka i fillim nëntor me sa mbaj mend. Dhe kjo ishte data që u vendos, që presidenti i Republikës dekretoi për mbajtjen e zgjedhjeve lokale në Shqipëri dhe agenda Partisë Socialiste ka ecur me datën 30 qershor. Sa i përket zhvillimeve të fundit. Agenda Partisë Socialiste zoti Pietri nuk mund të jetë agenda e Shqipërisë. Jam dakord, por është një dekret i Presidentit të Republikës ku partitë politike e vendosin të gjitha bashkë me një harmoni të plotë me njëra tjetrën sa i përket datës. Dhe këtu ka filluar dekreti, këtu është miratuar me dekret të presidentit. Dhe ne kemi datën 30 qershor, datën që jemi për zgjedhjet lokale në Republikën e Shqipërisë. Sa i përket zhvillimit të fundit, sot, të Presidentit të Republikës, kryeministri i Shqipërisë, kryetari i Partisë Socialiste ka marrë qendrimin e vet zyrtar dhe reagimin e vet në rrjetet e tij sociale. Domethënë për ju është data 30. Dakord. Të shkoni vetëm në zgjedhje pa një njerëz. Kam përshtypjen, domethënë ju jeni një i ri, le ta quajmë, në politikë, jo dhe aq në moshën tuaj, pavarësisht futeni tek të rinë, dhe kam përshtypjen, duke ditur deri diku edhe trajektoren tuaj deri këtu, jeni tip luftarak. Do t'ju shijoj kjo fitore faktikisht pa kundërshtar? Sa i përket, unë doja fort të kisha një kundërshtar politik në këto zgjedhje lokale.
Dhe më në fund në Shqipëri, po edhe në Shkodër, sidomos në Shkodër, në qytetin e bukur të Shkodër, do doja shumë që më në fund të vinte dita që të luftonte projekti me projekti. Nëse Valdrini të propozon të ndërtim një pjacë të madhe në mes të qytetit, dhe kandidati tjetër për kryetar bashkie do të propozonte një lulisht apo një tjetër projekt, më në fund do doja shumë që qytetarët shkodran të votonin projektin, pasi në gjithë botën, patjetër edhe në Shqipëri, zgjedhjet lokale duhet shihen si shërptori i qytetit. Sigurisht që nuk jam komod që janë vetëm, por jo për fajin tonë. Kështu që unë kam vazhduar punën, fakti që janë vetëm në këtë garë, nuk më ka ndaluar asnjë moment që unë të punoj fort për programin tonë, të shkëmbejmë ide, mendime me grupe interesit, me banorë, me qytetarët e Bashkisë Shkodër, si dhe me ekspertë të fushave të ndryshme. Zoti Petri, si ju presin qytetarët e Bashkisë Shkodër për të mbetur te kjo ideja e të qenit vetëm? Nëse ka skepticizëm, faktikisht jam pritur shumë mirë në Shkodër. Unë rikthej në Shkodër pas disa viteve që jam larguar nga. Unë kam lindur dhe rritur në Shkodër, kam disa vite që jetoj në Tiranë. Jam pritur shumë mirë, jo vetëm nga të majtë Shkodër, nga gjithë qyteti i Shkodrës. Ne kemi marrë dhe raportet mia si familje me çdo banor të Bashkisë Shkodër. Kështu jam pritur shumë mirë. Fakti që nuk kam dikë përballë, ato e di që nuk është zgjedhja ime ose orientimi im. Po, Partia Demokratike thotë që në 30 qershor nuk do të ketë zgjedhje. Pra, ju më thatë që në momentin që presidenti shpalli datën 30 qershor si datë të zgjedhjeve në një mirëkuptim politik, sepse shpalli mbasi u konsultua me partitë politike dhe në bazë të asaj çfarë parashikon kodi zgjedhor, agjenda e Partisë Socialiste pati si datë finale 30 qershorit. Por Partia Demokratike thotë që në datë 30 qershor nuk do të ketë zgjedhje. Zoti Basha e përmend të vazhdimisht në të gjitha daljet të cilat i ka shpeshtuar kohët e fundit. Si e shihni se tjetër gjë është të thuash do shkoj në garë i vetëm dhe nuk kam kundërshtar, keq më vjen, po s'kam ç'bëj, dhe tjetër gjë është të shkosh në një ditë me plot panjohura që mund të shkojnë deri në pengimin e shprehjes vullnetit për të votuar ose për të numëruar votat në fund. Indri, unë këtu kam vetëm një koment për bërë. Sa i përket ndollive të mundshme se cili është i përgjegjshëm dhe do marrë përgjegjësi përpara ligjit. Kodi është i qartë. Nëse dikush përkon në zgjedhje, do të përballet me sanksionet e veta ligjore. Data 30 qershor është data e zgjedhjeve me dekret të Presidentit të Republikës të kërkuar nga partitë politike në Shqipëri. Se kanë përgjigj shkodranët që janë rritur me idenë e rezistencës ndaj diktaturës të qenit martirë të demokracisë që ta perceptojnë ata që do të dalin. Mendoj që ka i koha martirëve Endri. Para pak ditësh edhe në protestat e dhunshme në Tiranë, por edhe gjatë disa protestave në Shkodër, më vjen shumë keq, po disa nga shkodranet të Partisë Demokratike, ato i kemi miq, kemi shok, i njohim se Shkodra është vend i vogël, është një vend shumë i madh, dhe më vjen shumë keq se kanë pasur edhe penalitete, edhe probleme me ligjin dhe po përballen me probleme me ligjin. Mendoj që ka i koha e martirëve në vitin 2019. Me që përmendet mitingun e prezantimit, kemi një foto, nuk e di domethënë se si ndihet Valdrin Pietri kur sheh përplasje dhe skena të tilla, e regjia do të na mundsoj pas pak. Kjo pra, në Shkodrën Losës që quhen ju shkodranet, të ndodhin të skena të tilla, domethënë nuk e di. Ishte një moment Endri gjatë fjalimit tim në Shkodër. Domethënë, më fal zoti Pietri që u ndërpres, ka qenë gardi i policisë, sikurse ne kemi transmetuar këtu në dy CNN, nga njëra krah njerëzit që protestonin dhe goditeshin me Sprite, me gaz lotësillës, nga ana tjetër ju që ishit me flamë dhe me ishte skenë surreale. Ai sa të pyesësh veten kush nga këto dyja palët është në një skizofreni politike komplet e shkëputur nga realiteti. Se përket këtij momenti, Endri, unë kam jetuar dhe gjatë fjalimit tim që në mbajta, nga një anë isha shumë i lumtur se kishim një shesh plot e përplot me njerëz. Socialistë, shkodran, Bashkisë së Shkodrës që vinin për të pritur kryeministrin dhe për të dëgjuar prezantimin e kandidatit të tyre për Bashkinë Shkodër. Nga ana tjetër nuk isha komod sepse pak metra me tutje ndodhej kjo skena të cilët protestonin për kryeministrin e Shkodrës. Ajo që unë paragjykoj ose që unë jam kundër kësaj është hera parë që ndodh faktikisht në historinë e Shkodrës. Po, mbas në pjesën tjetër të Shqipërisë, që në të njëjtën orë lehet miting dhe kundër miting. Jo, me sa dëgjova zonjën Ademi atë ditë, ajo me cilësinë e kryetares së aktuale të bashkisë, tha që nuk kemi dhënë leje për miting, pavarësisht se koncepti i lejes është i tejkaluar nga ligji, sepse nuk ka nevojë të kërkosh leje, mjafton ta vësh njoftim. Po. Domethënë, por që nëse këtu unë të gjithë edhe analistët, edhe shkodranet, edhe me gjëra kanë quajtur anti-miting. Pasi dihesh edhe data e ardhshme e kryeministit të Shkodrës ishte paracaktuar. Kishte dalë më herët në skenë se sa data e këtij anti-mitingu, le ta quajmë. A mendoni se
edhe sikur, le të themi, një pjesë e mirë e qytetarëve shkodran të kishin simpati për ju apo për familjen tuaj individuale, ju në një farë mënyrë do të paguani haraqin politik të qenit socialist, se po të kishit qenë në fjala bie me Partinë Demokratike, ndoshta do të kishit më shumë shanse për të kaluar si një kandidaturë e mirë, kandidaturë e pranueshme nga të gjithë, ose nga pjesa më e madhe se të gjithë. Se kam mbi 20.000 vota socialistë në Shkodër, kështu që s'mund thuhet Indri, socialist lind nuk bëhesh, kam lindë i tillë, kështu që jam shumë i lumtur për këtë që jam. Okej, keni lindur socialist, atëherë për 28 vjet Shkodra vetëm djathtas. Keni një argument pse e thashë në fillim të programit? Unë sot nuk do jap argumenta, unë sot do bëj një panoramë të qytetit. Një sekond, ka të bëjë kjo me të shkuarën? Ka të bëjë me të shkuarën, sepse më të kujtojmë, nga Shkodra ka qenë edhe Ramiz Alia. Po. Shkodran. Pra, do më thënë, nuk është se Shkodra nuk ka pasur figura qendrore në atë sistem, nga e majta. Po ashtu, duhet të flasim edhe të vërtetën, ka qenë bashkë me Kavajin, ka qenë nga bastionet e para që është ngritur kundër komunizmit. Dhe kjo antikomunizmi Shkodran është rrënjosur ndoshta me pa drejt dhe në antisocializëm. Këtu është momenti që ngatrohen shumë persona, që antikomunizmi e quajnë antisocializmin e sotëm. Por unë nuk do bëj komente sa i përket këtij fenomeni që juve përmendni. Shkodra ka 28 vite majtës. Unë do t'rregoj më realist. Do flas si djathtas. Do flas si banor i Bashkisë Shkodrës sot që flasim. Unë si qytetar, si votues në Bashkinë Shkodër, unë do bëj një analizë të projekteve të realizuara, mirëqenies në qytet, rrugëve të shtruara, pastrimit të qytetit. Do të bëj një krahasim patjetër edhe me qytetet tjera të Shqipërisë, me Vlorën, me Korçën apo me qytetet tjera. Mos e shikoni absolutisht jo. Zgjedhjet lokale, Indri, zgjedhjet lokale është shërptori i qytetit. Nëse një shërptor i qytetit të jep një jetesë më të mirë, kushte më të mira të infrastrukturës, rrugore, të shkollës, të qerdheve, pse jo ta mbështesim dhe ta votojmë këtë, kush do të qoftë ky personi. Dakord. Dhe një përpara se të kalojmë një ndërprerje publicitare që të futemi në atë që është thelbi i diskutimit, pra politikat tuaja, çfarë ju mendoni, keni një vlerësim për punën e zonjës Voltana Ademi? Do të jenë banorët e Shkodrës që do ta vlerësojnë punën e Voltana Ademit. S'keni fare koment nuk apo duhet ta kemi përballë, duhet të jetë kandidati i Partisë Demokratike dhe atëherë do kisha shumë për të thënë. Do të kishit shumë më tepër për të thënë, do të ishte më etike. Mirë, të nderuar teleshikues, jemi me zotin Valdrin Pietri, kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Shkodrës. Në datë 1, në rastin e Shkodrës do të mbahen zgjedhjet në datë 30, një korrik do të jetë kryetar i bashkisë, do të kalojmë në përrejt shkurtër publicitar, do të kthehemi më njëherë pas pak për ta pyetur zotin Pietri se çfarë ka në plan ai për të bërë me bashkinë më të madhe të veriut të vendit. Rikthehemi më njëherë pas pak. Rikthehemi sërish në studiot të nderuar teleshikues pas kësaj ndërprerje. Jemi me Valdrin Pietrin, kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Shkodrës. Kemi folur në pjesën e parë me zotin Pietri për aktualitetin politik. Zoti Pietri shumë telegrafik në përgjigjet e tij. I qëndron asaj që kryeministri tha sot, dekreti i presidentit të Republikës Ilir Meta për mbajtjen e zgjedhjeve në 13 tetor nuk qëndron, zgjedhjet do të jenë datë 30 qershor, ju do shkoni vetëm në zgjedhje, pavarësisht se ju vjen keq për këtë, do kishit dashur të kishit një kundërshtar përballë për të bërë një betejë, thatë ju, jo ideologjike, por projektesh. I majtë djathtë, por projektesh. Përpara se të flasim për projektin që ju keni për Shkodrën, doja t'ju pyes pak më shumë për teleshikuesit, kush është Valdrin Pietri? Domethënë, ju thatë një moment keni lindur në Shkodër dhe keni ardhur më pas në Tiranë, po sa vjeç keni qenë kryetar në Tiranë? Unë kam qenë rreth 17 vjeç kur kam ardhur në Tiranë. Unë kam lindur në Shkodër. Kjo shpjegon faktin që aksentin nuk e keni humbur. Aksentin e kam shkodran dhe jam rehat me këtë aksent. Unë kam lindur në Shkodër në vitin 1982, vitin e dytë dhe vitin e tretë të shkollës së mesme i kam kryer në Shkodër. Pastaj kemi marrë familjar që jemi spostuar në Tiranë, ku kam kryer dhe shkollën e mesme tek Sami Frashëri. Më pas kam ndjek studimet universitare në Fakultetin Shkolla Lalierit. Ekonomik, po, Lalieri dhe jo vetëm. Keni qenë në klasë? Jo, është me masion Lalieri. Është më i madh, nuk është se është njoja që vazhdon kështu lokomotiv. Jemi takuar rrugës, por shkojmë mirë, kështu që. Dakor. Pastaj kam studiuar në Fakultetin Ekonomik dhe nga Financë Kontabilitet, kam përfunduar studimet në Financë Kontabilitet. Më pas kam bërë një master të nivelit 2 për leadership dhe menaxhim karriere. Kjo është sa i përket kualifikimeve të mia në pjesën akademike. Po kam edhe një diplomë për kursin e lartë të sigurisë dhe mbrojtjes kombëtare, një diplomë që është marrë tek Ministria e Mbrojtjes, është një kurs shumë i rëndësishëm. E kam bërë në vitin 2015-16 këtë kursin që del në diplomë faktikisht. Kjo është sa i përket formimit tim akademik, profesional. Lidhja që ju keni me Partinë Socialiste dhe me administratën shtetërore. Nëse informacionet i kam të sakta, ju jeni angazhuar në fushatën
për Bashkinë e Lezhës të vitit të 2013 të Partisë Socialiste, më saktë ish ministres së mbrojtjes Mimi Kodeli. Jam i saktë? Faktikisht angazhimet e mia në politikë është fjalë e madhe, por angazhimet e mia në përzgjedhje fillojnë herët që në vitin 2006, 2007, po patjetër, në ato lagjet tona merrim pjesë në këto komisionet, ishte një angazhim vullnetar, që neve na vinte rrjedhshëm, se thash, socialist lind nuk bëhesh rrugës. Kjo është sa e përket fillimeve të mia ose njohjes time ose marrës pjesë në familjen e madhe socialiste. Sa e përket formimit profesional dhe lidhja ime me administratën fillon në vitin 2010. Në atë kohë unë filloj punë në Agjencinë e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe të Konfiskuara. 2010? 2010, po. Në Agjencinë e Administrimit të Pasurive. Gjatë administrimit të PD-s, gjatë qeverisë PD-s, Partisë Demokratike. Po nuk ishte vend politik, ishte vend teknik, sepse ishim administrator në pasuritë e sekuestruara dhe të konfiskuara. Aty neve administrojmë pasuritë e ligjit antimafia dhe të financim terrorizmit. Kjo ishte një agjenci në varësi të ministrit drejt për drejt të financave, është edhe sot në varësi të ministrit të financave, e krijuar në vitin 2009 si agjenci pasi ishte kusht për fillimin e procedurave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Pra le të themi jemi të parë që ngritëm Agjencinë e Administrimit të Pasurive Antimafia në Shqipëri. Në këtë agjenci unë punoj rreth 4 vite si administrator, ku me vendime të ndryshme gjykate neve administronim pronat e antimafjes. Një eksperiencë shumë e bukur, ishte hera parë në Shqipëri që neve shkonte dikush dhe sekuestronte pronën e përfituar në rrugë jo të ligjshme, pra pasi ishte vërtetuar kjo në gjykatë, dhe të kishte caktuar gjykata ty si administrator. Këtu kaloj rreth 4 vite, gjatë kësaj periudhe unë kam mundësinë të njihem shumë mirë me administratën, të njihem me administrimin e aseteve. Gjithashtu kam përfituar shumë trajnime nga ambasadat të ndryshme, kryesisht ambasada amerikane. Aktivitetin politike vazhduat për Jo. Aktivitetet e mia politike ishin sporadike, vetëm në periudhë zgjedhjesh angazhoheshim ato 2-3 javë. Ky është problemi që përdorimi i aseteve shtetërore në kohë fushate. Domethënë në përgjimet e bildit ka dalë një ish drejtori i Ministrisë së Brendshme i cili merret me fushat, kështu që natyrshëm kushdo që shet Valdrin Pietri kur punonte për administratën e Partisë Demokratike për agjencinë, sepse influenca ime në atë periudhë në vitin 2010 deri para 2 muajve, influenca ime e administratës nuk shfaq në asnjë vend ose nuk ndikon në zgjedhjet lokale apo qendrore, të cilat do kanë qenë ato. Dakor, gjithsesi për 4 vite jashtë orarit zyrtar çdo kush mund të merret me. Po, për 4 vite unë punoj tek Agjencia e Pasurive të Sekuestruara. Aty thash, kam përfituar shumë trajnime, kualifikime me ICITAP, OBDAT, pra me organizata të ndryshme, për mirë administrimin e aseteve shtetërore. Pastaj në vitin 2014 spostohem tek Ministria e Mbrojtjes, fillimisht drejtori i drejtorisë së pronave dhe më vonë drejtor i përgjithshëm. Pozicion të cilin unë e maj për 4 vite. Drejtori i përgjithshëm i shërbimeve mbështetëse. Ishte zonja Kodeli që më dha mundësinë për mbështetjen e parë, le të themi. Gjatë kësaj periudhe Endri, ajo që neve jemi krenar, jo vetëm si Valdrin, jo vetëm si drejtor, por edhe si ministri, patjetër edhe si qeveri, ishte përfundimi me sukses i demontimit të municioneve. Në detyrën e drejtorit të përgjithshëm, paralel ose automatikisht ti je edhe kryetar i komisionit të demontimit të municioneve. Mos harrojmë, Shqipëria ka një eksperiencë shumë negative, shumë të keqe me Gërdecin e 2008-s. Dhe nga 2014 dhe 2018, drejtoria jonë, ministria jonë në ato vite, përfundon me sukses demontimin e municioneve të tepër dhe nevojat të forcat armatosura. Proces i cili kryesh në 3 uzinat tona ushtarake, në Mjekës, Poliçan dhe Gramsh. Dhe me sa mbaj mend në datën 20 dhjetor, ne përfundojmë demontimin e municioneve dhe demontimin e fishekut të fundit. Madje bëjmë një ceremoni shumë të bukur me. E keni në Shqipërinë pa fishek? Tepër dhe jashtë nevojave, mos i ngazojmë, janë tepër, nuk janë brenda nevojave. Jo, pa merak, Shqipëria e ka ato të veta. Dhe madje organizojmë një ceremoni ose një mbyllje shumë të bukur, në atë kohë me ministren Gjaçka, bëjmë një tip ceremonie për mbyllje. Domethënë keni kaluar, keni punuar dhe me ministren Gjaçka. Patjetër. Më pas se ka, domethënë emri juaj është lakuar shumë publikisht, flas në për gazeta, në për shtyp, në momentin kur keni qenë tek pasuritë e paluajshme, mirë thashë pasuritë e paluajshme, pra kryerja të hipoteka, po. Si duhet shqiptar. Domethënë ky kalimi në hipotekë pastaj erdhi momenti unë 2 punë të para. Nga pasuritë e antimafias, Agjencia e Sekuestrimit të Pasurive në bazë ligjit antimafia. Marrë me ushtrinë, pastaj kalosh tek ushtria kishim me drejtorinë e pronave.
Kështu që gjithmonë në administrimin tim gjatë periudhës time në Ministrinë e Mbrojtjes ka qenë drejtoria Prona ose Pronat e Ushtrisë thënë ndryshe. Kështu që nga 2010 deri në 2018 gjithmonë marrëdhënia ime me trajtimin e Pronës ka qenë drejt për drejt. Hipotekat kanë qenë një çështje problematike, edhe nga proceset gjyqësore që kanë dalë, dhe nga proceset që ka pasur dhe vazhdojnë të jenë procese gjyqësore në lidhje me fjala bie me Volgën në Durrës apo me çështjet tjetërsimit pronave në Bregdet, përfshirë në Shëngjin, Tirana Hedhur, domethënë ka qenë një histori kjo e pronave. Ju u hasët me këto probleme apo u hasa patjetër edhe me këto probleme dhe me ca tjera madje. Në 2018, meqense unë kisha rreth 8 vjet që trajtoja pronën në Shqipëri, qoftë te Ministria e Financave, me pasuritë, me asetet antimafë, qoftë te Ministria e Mbrojtjes, që pjesë e punës time të përditshme ishte edhe trajtimi i pronës ushtarake të ushtrisë. 2018 unë lëviz për tek Hipoteka Tiranës, si drejtor i Hipotekës Tiranë. Pozicion të cilin unë e maj për rreth 4 muaj, 5 muaj. Aty në fakt gjetëm rradhë të pafundme, që qytetarët prisën me marrë shërbimet e tyre. Gjetëm shumë probleme në trajtimin e pronës, mos harrojmë që Hipoteka Tiranës përbënte rreth 45% të fluksit të punës në shkallë republike. Nga 35 zyra, 45% i mbulonte vetëm zyra e Tiranës. Pastaj pas 5 muajve, unë me një ndryshim të vogël në administrat, unë kaloj drejtori i përgjithshëm i Hipotekave ose kryeria regjistrues. Ndryshim i vogël, goxha ndryshim. Po një ndryshim, po, kaloj drejtori i përgjithshëm i Hipotekave. Aty pastaj unë do të përmend sigurisht që morëm gjatë me punën aty. Do të përmend 2 reforma për të cilën vërtet jemi krenar. Unë edhe i gjithë stafi im që drejtuam përfshirë dhe ndihmesën dhe mbështetjen e vazhdueshme. Më radhë në hipotekë? Jo, radhët vazhdojnë akoma dhe do jenë radhët për ca kohë. Përfshirë këtu edhe ndihmesën e pakursyer dhe të pafunksionale dhe ministri i drejtësisë, zonja Gjonaj, gjatë periudhës time. Ne flasim për sistemin fast track. Hipotekat në Shqipëri ofrojnë rreth 1 milion shërbime në vit, ku 50% të tyre, pas 7 muaj, 8 muaj drejtim si drejtori i përgjithshëm, 50% ose 500.000 shërbime në vit, që janë shërbime që përsëriten më shpesh në 50% e raste, si kartel, hartë, kontratë shite, bllokim pasurie në banke e tjera. Ne arritëm nga 8 ditë deri në 2 javë që kishin kohën e ofrimit tek qytetari, por ishin edhe më vonesë në shumë raste sipas evidencave që ne kishim, arritëm që këto shërbime t'i ofronin për 24 orë. Dhe sot që flasim, fast track është shërbim që 50% të shërbimit të hipotekës i ofron për 24 orë. E di si më tha një personazh i lidhur me Partinë Socialiste, kur i pyeta po ç'ne Valdrin Pietrin në Shkodër, tha, e di si është puna endre, tha, e merrnim telefon, jo për gjërat tona, por siç keni ju të partisë kontakte në bazë. Fjala bie për shembull Endri ka një hall. Të nesër merrte në telefon e ka zgjidhur. Edhe filloi kështu tha dhe u përhap tha fjala që Valdrini të zgjidh punë. Kuptohet brenda rregullave, po të zgjidh shpejt me që përmendet të fast track-un. Edhe kështu tha i shkoi fjala në vesh Ramës. Tani dalim tek historia me kryeministrin. Si ndodhi që nga drejtori i hipotekës direkt e kandidat për Bashkinë e Shkodrës? Domethënë, jam kurios, ja kërkuat kryeministrit, ishin këto fjalët e mira që i shkuan nga baza socialiste e kryeministrit, që shiko se kemi i çun atje, që domethënë se kryeministrit e tregojnë të çuditshëm në dashuritë e tij. Dashurit me elementin e ri. Unë të falenderoj për këtë pyetje, kjo është një pyetje shumë e bukur. Jo, se është një moment i imi që unë do ta tregoj gjatë faktikisht. Unë dua dhe t'ju kujtoj disa nga dashuritë e dështuara të kryeministrit tek lërat e fatit apo tek tatimet, domethënë, kështu që unë uroj për ju që mos jeni dashuri kështu. Si do të shkojnë puna net, nuk di asnjëherë për fajin tim nuk do ndodh, nuk do dështon asgjë. Pastaj ti atë lëm kohë. Okej, më tregoni atëherë historinë e dashurisë me kryeministrin. Vetëm një shtesë vogël kam tek pjesa që Valdrini të marrën punë kur dikush merr telefon nga Partia Socialiste. Unë jam munduar që edhe në Facebookun tim personal u jam përgjigjur njerëzve. Kështu që çastja për të ndihmuar punën dhe për të dhënë drejtim gjërave, ose nuk të takon, jepi arsye, nuk të 1, 2, 3 arsye, nuk të takon shërbimi, ose nuk pajisësh dot me certifikat pronësie. Ik plotëson dokumentin, hajde marr shërbimin. Kështu që, me thënë drejtën, kjo ishte ajo që mu mi hapi dyert të shumë. Jashtë humorit pak, domethënë, ju jeni përpjekur të jeni i ndershëm me çdo, pavarësisht. Absolutisht, po. Absolutisht, po, patjetër. Dakor. Erdhi momenti që në vitin 2018 u mendua bashkimi i 3 institucioneve, hipotekës,
Aluiznit dhe Agjencisë së Inventarizimit të Pronës Publike para Ministrisë së Brendshme. Është kjo kadastra e re që është Kadastra shtetërore. Artan Lame, drejtori i përgjithshëm i kadastrës. Në vitin 2018 del ligji 111/2018 që bashkon 3 agjenci në një kadastër të vetëm shtetërore. Dhe hyn në fuqi në nëntor diçka tjetër, nëntor dhjetor të vitit. Do të thonë që ngelet pa punë dhe tani u mendua Jo, një nuk vend ngela pa për punë, Valdrin. unë nuk ngela pa punë, po aty që do ta kisha gjithmonë një vend pune, ose mendoj sepse fakti që edhe në mbledhjet tona me kryeministrin, edhe me zëvendës kryeministrin që mbulonte pjesën e shërbimeve, së fundmi, kohë të fundit, hipoteka filloi të rriteshe sa i përket trajtimit të praktikave brenda fatit. Do t'jap vetëm një shifër që kanë edhe mediat, e ka edhe ministri i drejtësisë si shefi im i drejt për drejt në atë periudhë, patjetër edhe kabineti kryeministrit, ne kemi gjetur nivelin e praktikave në vitin 2018, se thash jemi zyrë shërbimesh, ofrojmë 1 milion shërbime në vit. Dhe çdo shërbim ka kohën e vet të ofrimit, nga një javë, 5 ditë, 6 ditë deri në një muaj, sipas kohës fizike që kërkon në back office. Në inventarin fizik që ne bëjmë në janar të 2018-s kishim vetëm 23% të praktikave të trajtuar brenda fatit. 23% brenda fatit. Dhe falë edhe bashkëqeverisje, llogaridhënies llogaridhënies që ishte një proces shumë i mirë, që neve dolëm për gjithë Shqipërinë bashkë me ministrin e linjës dhe dëgjuam nga afër hallet e qytetarëve, hallet e banorëve. Në nëntor, në analizën e nëntorit, kjo shifër nga 23 shkoi diku te 86%. Si themi në shqiptar që është e mukajeti? Po. Sepse koha fizike ishte tepër shkurtër për tu përpunuar një praktikë. Thjesht ishte menaxhimi, drejtimi apo çasja nga lart. Kështu që nga 23 quam 86%. Mirë, po kjo bëri efektin e vet. Sepse ankesat ranë, edhe portali bashkëqeverisë ka një trend zbritës sa i përket ankesave të hipotekës. Fillim një trend zbritës, që është një tregues, një barometër i punës. Shpohet me grafika jo. Po patjetër, patjetër. Domethënë nuk e mendojmë ose e marrim pak me humor atë bashkëqeverisa nuk është me humor. Ju e shihni në mënyrë shumë është barometri punës tonë drejt për drejt dhe është kuantifikoni, pra nxjerrni sasinë e ankesave dhe përktheni këtë në grafik rritës apo zbritës. Dhe krahasohet me të njëjtën periudhë të vitit për të parë institucioni çfarë trendi ka. Dhe këto qasje metodike Po, absolutisht po. Dhe është një barometër i saktë i punës së secilit prej nesh. Pjesa e bashkëqeverisë. Jo për çështje roz të historisë roz të kësaj, domethënë, por për shkak të duhet ta themi dhe besoj se nuk ju vjen keq nëse them që jeni një figurë pa një statur politike, apo jo. Domethënë jeni pak a shumë si zoti Leli, kur nuk kishte statur politike dhe vun kandidat për bashkinë e Vlorës, ndërkohë që zoti Subashi, Armando Subashi, kishte statur politike kur e vun kandidat për bashkinë e Fierit. Dhe sigurisht, domethënë këtë duhet të them. Në nga ana teknike, pa nga ana menaxheriale. Në mungesën e staturës politike. Si ndodhi, prandaj po them jo për aspektin roz, po se sa për të plotësuar informacionin, që ju kandiduat ose pra do më dalte pyetja që bëra në fillim, ja kërkuat ju kryeministrit, kryeministri mendoi për një kandidaturë, si ndodhi? Ndodhi kështu Endri, në momentin e parë që ndodh bashkimi i institucioneve, suprimohen vendet e punës së 3 drejtorëve. Agjencia kalon në varësi të kryeministrit dhe pritesh sipas ligjit 111/2018, kryeministri cakton emëron drejtorin e përgjithshëm të kadastrës shtetërore. Ndodhi momenti dhe u caktua zoti Lame si drejtori i përgjithshëm i kadastrës shtetërore. Po atë ditë që del urdhri, unë marr një telefonat nga kabineti kryeministrit dhe thritem në takim në orën 2 të drekës. Vi në takim i përgatitur sigurisht me një analistë të punës çfarë kishin bërë për një vit në hipotekë, edhe pse kryeministri në periudhë në çdo muaj kishte informacion, merrte informacionin në kabinetin e vet sa i përket ecurisë, rasteve, trajtimit e tjera. Aty në fakt ishte takimi im i parë me kryeministrin. Si takimi i parë? Vetëm për vetëm. Asnjëherë nuk isha takuar, jo. Ishim takuar në përmbledhje, kishim bërë takime të ndryshme, njiheshim, dinte për punën time, por takim pra të modelit vetëm për vetëm, sepse nuk bënim analizë punë, siç bënim dikur me ministrin e tjera. Dhe aty më thot, Valdrin, kam menduar që ti shkosh në Shkodër si kandidat i Partisë Socialiste për Bashkinë Shkodër. Faktikisht nuk e prisja diçka të tillë. Por menjëherë unë e kam quajtur këtë si një nga ato mundësi që të vjen një herë në jetë, të bësh qoftë kandidatin për kryetar Bashkinë Shkodër. Një herë në jetë vjet. Dakor. Në atë moment, cili ishte targeti
i votave që Valdrin Pjetri mendoi se mund të merrte. Pra se sapo thatë, qoftë edhe sikur të marr pjesë nga ato mundësi që të vinje, po sigurisht nuk do shkojë të merrje më pak vota se Keti Bashdari, zonja Bashdari. Ajo është garë, nuk dihet, mund të merrja më pak, mund të merrja më shumë, është garë, dhe kur futen garë nuk e di rezultatet. Jo, po ki vendos vetë një target. Pra nëse kishe një target si drejtues i hipotekës, se kishe 23% atë trajtimin e kërkesave brenda afatit dhe e çove 80%, sigurisht kur hyn në një garë do thuash dhe këtë e di që e vendos dhe kryeministri sekretari i partisë për çdo kandidat. E kemi kaq, nëse fiton mirë, nëse është e pamundur për të fituar, të paktën të marrësh as po të rritesh në votat që kalojnë në majtas. Pra këtë e ke pasur, e keni pasur. Kjo erdhi më vonë sepse në momentin që mor vendimin që unë të shkoja në Shkodër, sigurisht pasi u konsultua dhe me strukturat e partisë, Dega rajonale në Shkodër, por edhe me qendrën këtu, unë e përqafova idenë të marrë me radhë gjërat. Jo, jam pritur shumë mirë. Jam pritur shumë mirë sepse unë thash shumë. Jo, nuk kishte ky radhë sepse unë shumicë dyre i njoh, kam pas marrëdhënie të vazhdueshme, unë Shkodrën kam frekuentuar në mënyrë të vazhdueshme, kështu që unë kam qenë shumë familjar me Shkodrën. Isha në korrent të ngjarjeve që ndodhen vazhdimisht në Shkodër. Jo nga ana shoqërore, por nga ana e punës, pasi gjithmonë më lidhte diçka me Shkodrën. Kishim drejtorin tonë rajonale, aty do isha prezent, sepse doja që edhe zyra e Shkodrës të kishin performancë më të lartë se sa zyrat, tregomin pak lokalist tani, sa i përket pjesës këtu. Dhe me njëherë unë përqafova idenë e kryeministrit, por i thash, Shkodra do në mbështetje. Do në mbështetje, Shkodra është një qytet që do në reforma të thella. Nuk është një qytet i stabilizuar, që kryetari i bashkisë paguan vetëm pagat e punonjësve dhe asgjë tjetër, dhe çdo gjë funksionon. Pra ju kërkuat aty i bëra një panoramë të situatës. Shkodrës të njëjtën përparësi që i ka dhënë Fjala e Tiranës. Mbështetje. Unë e quaj mbështetje, sa tek qysh për të parë teknikisht dhe në bazë të projekteve që bashkia sjell. Kështu që e mora dhe dakordsinë dhe mbështetjen e tij për Shkodrën. Pastaj vazhduam dhe jemi këtu ku jemi sot. Pastaj u gjet një mënyrë për të shkuar në Shkodër, por pa qenë ende zyrtarisht kandidat, qenit prefekt i Shkodrës, sepse mundej që rrugës mund kishim ndryshime të tjera. Kështu që një nga mënyrat ishte të qenit prefekt i Shkodrës. Sepse unë thjesht lëvizem nga drejtori i përgjithshëm në prefekt i Çarkush. Dhe duke shkuar prefekti ke mundësi të njihesh me problematikat. Të cilat janë atëherë futemi në thelbin e çështjes. Cilat janë problematikat që ju vini re sot në Shkodër? Në ndërtimin e programit tim elektoral, unë kam patur fat, do ta quaja, të bashkëpunoj, të bashkëvendoj punën, të komunikoj, të kem pjesë të tavolinave të mia, të përnaçme, një pjesë, le të themi, unë e quaj elit të pjesës shkodrane, me djem, vajza, burra, gra, të cilët përfaqësojnë diçka në qytet, janë ekspert të fushave të ndryshme, qoftë në menaxhim, inxhinier, sportist, mësues, që janë marrë me përkrajnë dhe mendime sociale. Njerëz që kanë 10, 15, 20 vjet që punojnë në fushë të caktuar. Dhe bashkë me këto, por edhe nga takimet që ne kemi bërë gjatë periudhës, nga 1 qershor kur qel fushata elektorale, deri në pardje kur u prezantua programi im elektoral në mediat në Shkodër, puna jonë ka qenë intensive dhe duke filluar nga derë në derë dhe takime të ndryshme grupe të interesit që operojnë në bashkim. Ka qenë për të thënë votoni mua se bëhet në Amerikë, apo për të dhënë programin në dorë, apo për të njohur fillimisht? Endri faza parë se programi vjen para 3 ditëve. Për të shkuar deri te ky program është dashur një punë e madhe, orë të tëra që është punuar. Dhe nuk mund të arrijmë kurrë si të keni marrë kontakte të drejtë për drejta me njerëz patjetër, sepse nevojat e qytetit i dinë më mirë një grup interesi të caktuar. Për shembull, pjesa e fermerëve. Ato i dinë shumë mirë kur janë probleme që hasin për ditë me bashkinë Shkodër. Domë ideja është ato që bëhet me hipotekën, në takimet që thatë që patët me ministrin e linjës, ministrin e drejtësisë, cilat ishin problematikat e transpozuat në patjetër, shiko, kjo është metodë, se ti do identifikosh problemin, pastaj do ndërhysh me propozime për zgjidhje. Qartë. Dhe par dielë prezantuam. Dhe cilat dolën atëherë se kjo ishte pyetja, ku cilat janë problemet që ju rezultuan në juve dhe stafit tuaj në bashkinë e Shkodrës për momentin? Kryefjala është infrastruktura, duke filluar nga ajo me bazë, lagjet e qytetit Shkodrës, zhvillimi ekonomik. Bëjmë një parantezë apo ta mbaroni dhe pastaj ty pyes? Po, kjo kryesor neve kemi renditur. Pra zhvillimi ekonomik dhe nuk di këtë ndaj dhe këtë le. Kush është më rëndësishme apo më pak rëndësishme? Dakor, për shumë kohë në Shkodër, kushdo që shkonte në Malzi e dinte që ishte vetëm ajo ura e vogël, derisa u bë një urë më në fund për të shkuar në Malzi. Dhe gjithmonë është thënë, pavarësisht se kishte, le të themi, qeveria e Partisë Demokratike, një kryetare apo nën kryetare partia apo kryetare parlamenti nga Shkodra, zonjë Topalli, gjithmonë është thënë që Partia Demokratike e la Shkodrën pa investime. E ndani ju këtë apo është një Shiko, në kohën e zonjës Topalli
janë bërë investime në Shkodër. Jo, janë bërë investime në Shkodër dhe shkodrant e majmen si periudhë artë, le të themi, momentin që Zona Topadhi ishte në Tiranë dhe mbështeste me projekte, me financime të ndryshme në Bashkinë Shkodër. Dakor. Përse nuk ka pasur aq sa të ishin, mos ju rezulton dhe ju problem, sepse Bashkia Shkodrës nga asaj nuk ka ditur të sjellë projekte në Tiranë, pra pranë qeverisë, sepse qeveria ka pasur të tjera prioritete për të hedhur, ku di unë, fjala bie, para për ndërtimin e rrugëve në zonën Veri Lindore, në zonën e Korçës, fjala bie, kujtoj, cila është? Se buxheti i shtetit ju e dini më mirë se unë duke pasur eksperiencë administratësh, do heqësh një vend për t'i dhënë një vend tjetër, çështje përparësisht gjithë historia. Jam dakord, por këtë pyetje më mirë ta drejtoni zonjës Ademi herë tjetër që do të kemi në studio, sepse do të jap përgjigjen e saktë. Unë mendoj që ka qenë mungesa e sjelljes së projekteve në Tiranë. Okej, ju bëni pyetje tjetër. A është në momentin që se ju thatë Zonja Topalli, po Zonja Topalli që nga 2013 mbrapa nuk ka qenë më kryetare e kuvendit sepse ndroi pushteti. A ka pasur, le të themi, kështu një si hinka, keni parasysh hinkën që është e gjerë dhe vjen dhe të ngushtohet në fund. A ka pasur një filtrim të qëllimshëm nga ana e Partisë Socialiste për Bashkinë e Shkodrës? Unë nuk e besoj, nuk kemi prirur ta besoj dhe nuk e besoj, jo. Për mua jo, gjykimin tim jo. Domethënë nuk është se i është bërë Bashkisë Shkodrës më vështirë aksesi në fondet qeveritare. Kush do kryeministër? Një bashki të tillë, historikisht të djathtë, në kushtet që ai është kryeministër dhe ka mundësi për t'i dhënë përparësi disa qyteteve, nuk do ta lindë kurrë masdore. Ka më kollaj sot thot, shikoni se çfarë bëri zonja Vërtana Ademi që s'bëri asgjë, dhe tani po ju sjell një kandidat i cili ka bërë shumë dhe që do me mbështetjen time. Jo, nuk e mendoj se është, nuk është. Por formuloj pyetjen, ju nga datë 1 gdhieni kryetari i Bashkisë së Shkodrës. Në shtator, tetor, nëntor, vitin tjetër, bëhet zgjedhje përgjithshme Partia Socialiste, nuk qeverisë më. Si mendoni se mund ta drejtoni Shkodrën pa një backup, pa një mbështetje që ju vetë thatë se ja keni kërkuar kryeministrit? Nuk duhet t'i ndajmë në bashkitë e djatha dhe kur është e majtë nuk do marrësh fonde ose ana sjellta. Ja ku do t'jap dy shembuj. Jo, do t'jap dy shembuj, që janë po të Shqipërisë. Shko një ditë në Tropoj. Kryetari i Bashkisë Tropoj është i djathës. Po. Një burr i respektuar atje. Dhe ka marrë fonde, ka marrë mbështetje nga qeveria shqiptare. Po të shkosh ke një pedonale fantastike në Bajramzur. Unë kam pas mundësinë të shkoj edhe në Lekbibaj. Edhe në Lekbibaj, që është orë larg nga qyteti i Bajramzurit, është shumë larg nga qyteti i Bajramzurit, aty të gjej një rilindje urbane, po një tip pjacetet të vogël, të sistemuar mirë, me një projekt të përcaktuar tek pjesa e ish komunës, në Lekbibaj, që është zonë shumë e thellë sa i përket territorit ashtu. Po ashtu edhe Vaudesi, ka marrë projekte nga qeveria shqiptare dhe ke pafund bashkitë të djatha, të cilët janë mbështetur nga qeveria. Unë nuk do të ndaj kurrë dhe për mendimin tim nuk e ka fajin qeveria në këtë mes. Dakor. Unë ju bëra një pyetje tjetër. Ju thatë që kjo qeveri nuk i ka ndarë dhe mësohet të shëmbëj. Tani po i pyes unë, nëse ju në hipotezën që do të bëheni kryetar bashkie dhe kjo qeveri nuk do të jetë qoftë edhe mbas 2021-shit, po e marrë sikur ta çojë mandatin deri në fund. E shihni të mundshme drejtimin e Bashkisë së Shkodrës me një qeveri jo të majtë? Jo, absolutisht jo. Do shkoj do kërkoj projekte, sepse në vendin e kryetarit të bashkisë, je shërptori i qytetit, politika do të bëhet një ditë tjetër politika. Megjithatë, ju e thatë që i keni kërkuar mbështetje kryeministrit, atëherë mos ta çojmë në hipotezë diskutimi, po flasim konkretisht me këtë qeveri dhe me ju kryetar bashkie. Çfarë do të ndryshojë? Çfarë do bëni ditën e parë të punës së kryetar bashkie? Pra keni evidentuar problemet, keni bërë shumë probleme projektin tuaj për të ndërhyrje në morinë e problemeve që keni gjetur, më thoni ç'do bëni ditën e parë të punës. Me kuptimin figurativ të fjalës, ditën e parë të punës, problemet janë të shumta këtu, por unë do filloj menjëherë do të jenë 2 projekte kryesore. E para është rikualifikim i hyrjes, i rrugës së hyrjes në qytetin e Shkodrës, rikualifikim, dhe e dyta është ndërtimi një pjace të madhe në mes të Shkodrës, siç ka qenë tradita aty, pa të rrugët e vjetra me kadrem stili austro-hungarez i godinave, i ambienteve. Ka zonë pedonale Shkodra? Ka, po nuk mjafton.
nuk mjafton zona pedonale, sepse Shkodra duhet të kthehet në destinacion fundjavë. Duhet të kthehet në destinacion. Pse nuk është? Jo, nuk është. Jo, nuk është. Nuk mund të do të shkosh tash një pjatë mirë, shkon në Shirok. Po, shkon një për ekskursion. Ja, shumë mirë, Mathe, faleminderit. Shkon në ha një drekë dhe ikin nga Shkodra. Ti ke bërë ekskursion, nuk je turist. Turisti kur flen një natë në Shkodër. A do të thoni? Po patjetër. Që të qëndroj të ketë sa të shojnë në Shkodër. Duke qëndruar do shpenzosh për karburantin, për drekën, për darkën, për birrën, do blesh diçka, një suvenir. Po do ketë më shumë qarkullim parash brenda qytetit, kjo është zhvillim ekonomik, që është një ndër problemet kryesore. Si mendoni ju se mund të arrihet kjo? Si jam dakord që kur e mendon sot thua çfarë do bëjnë Shkodër, ja do shkosh mos përmend emra restorantesh që mos i bëjmë. Do shkosh një drek, do hash një drek, po do vesh në Tiranë. Po se jo vetëm Shirok, se përmenda Shirok, po edhe brenda qytetit ka restorante. Po edhe në Thet ndoshta dhe do fles sepse është rruga e gjatë, apo edhe në Shkodër. Endri, Shkodra ka një pozitë gjeografike që nuk e ka në Shqipëri as edhe një qytet, por edhe në rajon janë shumë të pak. Që ke nga mesi i qytetit ti shkon për 20 minuta në det. Shkon për 5 minuta në liçen apo në lum. Shkon për 40 minuta, një orë pak, mbase në mal, në Theth. Kështu që nga mesi i qytetit ti arrin kaq shpejt këto perlat e natyrës. A mund të jetë një mënyrë turistike? Pa llogarit në pjesën e asaj çfarë Zoti i krijoi dhe i fali Shkodrës, anën historinë, traditën, kulturën, artin e shumë virtyte që Shkodra i mbart ndër vite. Thjesht këto duhen marketuar, duhen promovuar, duhen investuar, duhen të gjitha bashkë të kthehet në destinacion. Unë infrastrukturë, çfarë do bëni? Se e përmendet si një nga problemet e pjesa e infrastrukturës janë të pafundme Endri infrastruktura. Rrugët janë të amortizuara. Kryetari i Bashkisë Tiranës në një nga ato batutat e veta në takime me që thatë që keni marrëdhënie të mirë me të, tha që qyteti i bicikletave tha nuk ka asnjë kursi bicikletash. Do ta kopjoni, Po s'duhet me kopju, Endri, nuk duhet me kopju më. Në bërjen e kursive të bicikletave? Endri, nuk duhet të kopjojmë çfarë thot shoku jon Lali Eri për të konstatuar që në Shkodër mungon kursia e bicikletave. Bicikletat e parë në Shqipëri kanë ardhur në Shkodër, dhe në Shkodër sot që flasim, ke familje shkodrane që janë burr, gru dhe 2 fëmijë, dhe me 4 bicikleta. Burri bicikletë 28 tradicionale, gruaja 26 dhe 2 fëmijë bicikleta më të vogla, sot që flasim. Dhe nuk ke një kursi bicikletash. Edhe një kursi që u tentua të ndërtohesh para pak viteve, është jashtë funksionit me vinë, parkohen makina, ato sinjalistikat kanë ikë, kanë prish makinë dhe nuk ka. Kështu që nuk është se ne po kopjojmë dikë. Sepse ne kemi pas bicikletë para Tiranës. Në qartë. Thjesht Lali Eri bëri kursi, pastaj më imponoi Tiranën. Pastaj tha një deri bicikleta. Kurse ne kemi bicikletë, pas kemi kursin. Një pyetje e fundit, se gjithmonë, domethënë, tentojmë për nga analiza ose për nga zgjidhja e situatës, se nuk mund të abstrahojmë që jetojmë në një moment vështirësie dhe krize politike. Ju sa kohë e shihni mandatin tuaj si kryetar bashkie? Pra mendoni se në zgjidhjen e përgjithshme vërtet zgjedhjet në datë 30 do mbahen? Qoftë edhe për treguar që demokracia, dhe ky është një mendim i ngjizur në gjirin e socialistëve apo të juristëve që mbrojnë argumentat e Partisë Socialiste, dhe argumenti pra është që demokracia është në radhë parë ushtrimi i shtetit të drejtës, dhe përderisa data e zgjedhjeve është datë 30 sepse është afati kushtetues sipas interpretimeve datë 30, do bëhen datë 30. Por më pas nëse një zgjidhje politike e çon vendin në zgjedhjet parakoshme lokale, i ndruheni ripërballjes në zgjedhje të tjera me një kandidat të Partisë Demokratike, të kujdo partie tjetër, dalim tek ajo. Endri, zhgënjimi është që unë sot nuk kam një kandidat. Po pasi një kandidati përballë është ajo që prit dhe është normale në një qytet dhe shtet demokratik. E para. E dyta, se kur mund të ketë zgjedhje të tjera që juve po i supozoni, unë jam i përgatitur për një mandat 4 vjeçar siç e parashikon edhe ligji. Kushtetuta, ligji. Kaq. Këto projekte që ne kemi guxuar ende të arrijmë këto projekte. Sinqerisht kemi guxuar. Kemi guxuar të prekim çdo detaj në Bashkinë Shkodër. Sigur që këto kërkojnë kohën e vetë fizike për të realizuar. Nuk mjafton vetëm dëshira. Është edhe realizimi i projekteve, mbështetja financiare, është koha fizike që kërkojnë projektet. Koha fizike sa? 1 mandat, 2 mandate? Kjo është për të parë hap pas hapi. Por gjërat emergjente do fillojnë në mandatin e parë. Emergjencat do fillojnë në mandatin e parë. Se ndryshe nuk do hyjmë në histori. Ne po flasim për moment historik. Pas 28 viteve Shkodra do shkojnë majtas. Do ndërtojmë diçka që t'i ngelin historisë aty, kështu shi. Kush e kishte menduar të nderuar teleshikues që Shkodra mund të shkonte majtas, po ku shkoi Kavaja, pse jo Shkodra, vetëm se
krahasimi me Kavajën nuk qëndron shumë. Ju vini me një të shkuar të pastër nga kjo pikpamje. Unë ju falenderoj zoti Pjetri që ishit me ne për të na ndihmuar edhe ne për të ruajtur pak balancën majtas djathtas në sa i përket Shkodrës, por edhe për kënaqësi dhe për kuriozitetin tonë dhe besoj edhe të teleshikuesve që na kanë ndjekur, se cili është plani juaj, se çfarë do të bëni ju në Shkodër, që në fakt siç po duken ngjarjet në datë 1 korrik do të jeni kryetari i ri i bashkisë. Unë falenderoj për pranimin tuaj. Unë ju falenderoj juve Endri dhe me datë 3 qershor merrni pjesë në zgjedhje. Dakor, faleminderit, unë nuk votoj në Shkodër. Faleminderit. S'ka problem. Të nderuar teleshikues, ishim me Valdrin Pjetrin dhe njëherë kujtoj se ky ishte programi i fundit deri në datë 30. Ju kujtoj që në datë 30 programacioni aty Dysiene do të jetë mjaft i larmishëm me lidhje drejt për drejta nga kolegët që do të mbulojnë këto zgjedhje të parat për këtë televizion. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë rishihemi javën tjetër.